Sarò da vestita na veras, cu dele de çona ditare, una dita tu le porti me noi, quando ali quando me chitarre, mo sarò da vestita na veras, cu dele de çona ditare, una dita tu le porti me noi, quando mali quando me chitarre, tipo i canerașu, până te se praptă të vish, pasin kohë të gjatë. Në vetë do të kthesh sërish Ti po i kënë dashur Por më the se prap do të vish Pasin kohë të gjatë Në vetë do të kthesh sërish Mos haro të vish Ditën e verës Kur djelin dhe qona ditare Una ti do t'u lem Por ti mendoj Këngën e mallit këndoj me kitare Mos haro të vish Ditën e verës Kur djelin dhe qona ditare Una dita t'u lem, por ti mendoj Këngën e mallit këndoj me kitare Mirë mëngjesi, mirë se erdhet në Zgjohu me MCN. E premte data 13 dhe është fiks dita e ndjezës së zjarreve në darkë, që simbolizojnë dhe ardhjen e pranverës dhe siparin e ditës së verës që është nesër. Po, është nesër. Duke qenë se unë kam thënë dhe vazhdoj ta them që çdo festë e mundshme në këtë vit na bie vetëm shtunë e diel, e taksir aty, do e festojmë në një premte, ndonjë hënë. Po, nuk kemi të bëjmë, do përshtatim. E njëjta gjë ndodhe sot do festojmë ditën e verës. Unë mendoj që është gjë më e bukur. Pse? E di pse? Sepse do festojmë 2 herë. Do ishte dita e verës sot, po të binte sot ditë emisioni. Ne do festonim po sot. Edhe aq, një ditë ishte. Pse? Po, Është dita e verës nesër. Ne sot do festojmë në studio, nesër në Elbasan. na 2 ditë. Kështu çdo festë na bie nga 2 ditë vërtet. Llogari e bukur? Mo, pëlqeu. çka? Pse më tyrit pëlqeu? Jo Po më është po. problemi. Po, shiko, e para punës dita verës me datë 14, kupton? Ua, E më Tash ne mirë, mund ta është shumë festojmë 13. Ne festojmë vigjiljet. edhe me 16, se domethënë sipas administratat kur kanë pushim. Kanë të Duket e hënën. hëna është po, e hëna është pushim. E hënëm, po, e hëna. Edhe ata mund të thënë që po festojmë ditën e hënë, ditën e verës, e kupton po. Faktikisht nuk është me datë. Tash ne Si pushim ka nuk që bëjmë të- dot të tiri. Po më po them, tani më qen Administrata pyetje. ditë hënë, jemi live çdo ditë. Me qen pyetje me Krisa. Ha. Ti do pushim tani? Qa ke? Jo, nuk do pushim asgjë. Ti je shkëzuar e ditën para ditës verës. Nuk është fiks tamam dita para ditës verës, sepse në traditën shqiptare, sot në darkë bëhet ndezja e zjarrit. Sot bëhet gara mes lagjeve kush bën zjarrin më të madh, që është traditë. Nuk e keni Jo, pasur? se dia këtë. Qa din ta nga ditë e verës? Shky brez, jeni shumë të vegjël për këtë emision. Po për Llazoret, kënë gjuna herë ti Llazore? Jo, atë do jenë kavajës. E. Për ditë e verës. Po patjetër për Jo, ditën e verës. zjarret, nuk e di, nuk një gjë, paka shumë e mbaj mend. Dizen zjarret në darkë. Po, Kisha kopa Përgjysht, për ne si fëmijë ka qenë gjëja më e bukur se sa vetë dita e verës. Kam pas qef të ngrija balona ditën e verës, po. Nëse ishte kohë, po, patjetër. Dhe mbi të gjitha, sot fillojnë të gjitha gatimet, sot bëhen ballokumet, madje njerëzit që kanë traditë, kanë filluar ka një javë, po. Ne çdo bëjmë një herë, të ikim në Elbasan apo? Do ikim se kam ardhur me surprizë. Ka ardhë me mjetë me veten. Më ardhë me Qëra vjetë. ka bërë, nga ka si verore, Romina. I ka si me inicialet tona. Urdhëro, një të për ty, paçin verë të mbarë. Ua, faleminderit. To tani, kur shikon një dallandyshe hiqen, në? Kur shikon dallandyshen e parë. Po, Thank you. një zemër e vockët. Ua, Krisa më lidhe qik. Ja, se dhe ja lidhë mjë i tjetë. Një për vete dhe një për gazetaren tonë Bestiana me bë të vogël, po të japim pastaj. Sa bukur, faleminderit Romina. Tikzoni dhe verë sa më të mbarë. Se kjo është simboli. E dini ju traditën e... Unë fakt në shtëpi kam pas bërë vetë gjithmonë, kam pas që vjen bëja gjithë shtëpisë vetë. Po, kur ishim të Si vegjël. është tradita?
Ja kështu është kurse ke burrin studio, i lidh vetë këto. Do të ndihmoj unë. Jo, s'ka gjë, do përshtatem. Si është, na trego për traditën pak. Po, është kjo tradita pa, pra janë këto ngjyrat fikse. Ka ndonjë dorë specifike ku vendose, po çka se unë vendosja gjithmonë të dora që e lidhja vetë. Unë të e majta vëprësisht, po jo. E mirë, se ti shkrua me djatën, sa ne shkruaj me të majtë. Mirë se çfarë simbolizon, po duhet patjetër të jetë ngjyra e bardhë e kuqe, që lidhet me verën, por nuk Sa edhe me ngjyra të yberit. Po tradita është tamam që është kjo me të kuqe dhe me të bardhë, tradita thotë që ditën e parë që ti do shohësh një dallëndyshe, që simbolizon ardhjen e pranverës tamam, atëherë ti e var te dega e një peme, sidomos nëse është sheg. Shkoj vitin bar. Po, shkon vitin bar. Unë me thënë të drejtën. Ti se ke fundit me shegën? Duhet ta varësh këtë në momentin që ti ishe dallëndyshën e parë, nuk e keni as këtë në kavaj? Jo, dëgjoj, unë e di për dallëndyshën e parë, di që duhet lënë një pemë, jo një pemë specifike si kjo që the tani. Po me thënë drejtën, Krisën ta lidhi. unë s'kam parë. Krisa nuk ka qefti bëj gjërat vetë. Unë me thënë të drejtën, se gjithmonë e harroj, nëse e shoh një dallëndyshë apo jo. Fillimisht duhet ta njohësh Në fakt unë në Tiranë është pak e vështirë të shohësh dallëndyshe, po Vetëm po shkove në fshat, thonë. Po pra. Po. Thank you. Në periferi edhe në për rrethe mund ta shohësh. Unë kam pas mbajt të Për gjatë. shembull, unë vjet ndodhi një fenomen shumë i çuditshëm që ngatarova dallëndyshën me një kështu. Në istor. Arabel. Diçka e ngjashme. Ishte pak trup pak më e madh. Edhe mendova se nuk e di pse më fiksu tash dallëndysh, edhe hoqa. Edhe kur isha bashkë me Besin, Krisa. Prandaj s'u plotsuan dëshirat? Edhe çfarë po bën thëmë? Tash unë pash dallëndysh. Jo kur çik trup shumë e madh dallëndysh ata që pe. Përfundimi ishte që ishte tip një variant kështu nuk sora quhen? Është Arabel, në një Arabel. Jo, Arabel ishte gockël. Që trupi i madh bardhë me zez. Bardhë me bishtësi, ishte trupi i madh. Dëgjoj, dallëndyshët bishtin e kanë kështu. Që kuptohet kur... Dallëndyshe bish gërshërë që ka shenë. Po, dallëndyshe kaq është vockë. Pra, kuptohet kur... E diku është e mira për t'i parë, më thënë kur shkojmë në fshatën e nësë, në qytete që janë pak më... Qytete në zona që janë pak më të vogla, kështu si ndërtesa më të vjetra, sepse ato të krijojnë folet. Jo, dhe vende ku ka natyrë, ku ka natyrë të pastër, tamam, prandaj thuhet edhe aty tek shega. Nga liçeni. Shega është dhe frut që mbahet kështu për facjelcë dhe për vitri, po. Ja, kështu i bëm adetet, por adetet do të vazhdojnë sot, sepse qa nuk do bëhet sot në studio. Do të kemi një sfidë ballakumesh. Kam përshtypjen ballakume do hahet sot. Kjo pak po e sigurt, do të jetë ndonjë në studio. Po, ne kemi filluar. Sepse i kemi ftuar ne ato. Po, atë po thoja që do bëhet një sfidë ballakumesh këtu, sepse dy zonjat tona të ftuara, Dorina dhe Irena, që janë pastiçiere, do të na sjellin gatimet e tyre ballakumeve dhe njëkohësisht do të jetë Eni Bodini, i cili është influencer dhe që mes ta pash unë e gatuante për herë të parë. Nga Elbasani, ëh? Nga Elbasani, po vetë e gatuante për herë të parë. Gatuante në TikTok e pash edhe ishte më njëri i gatshëm për të ardhur për të folur për këtë se jo. Si mund t'i thot një Elbasanli jo ftesës për të ardhur për të folur për ditën e verës dhe për ballakumet? Ballakume, më pëlqeu shumë. Dhe ne tre do t'jemi në rolin e jurisë, si do themi po, jo t'jam më mirë, kjo duhet ishte pak më ashtu. Por për të gjitha zonja që ndoshta se kanë bërë ende ballakumen, me dy pastiçiere në studio do të kemi mundësinë na japin recetën sekrete të ballakumes, sepse thuhet që në Elbasan bëhet receta më e mirë dhe zakonisht Elbasani mbahet, për duke qenë se është edhe kryeqyteti i festimeve. Tjetër që në Elbasan është domethënë ballakume më e mirë se kudo. Nuk e di pse ka ngelur. Sa herë që tenton ndonjë vend tjetër të bëj ballakume, thonë pse jo Elbasani. Unë mendoj që është dora, dashuria me cilën e bëjnë. Ndoshta. Edhe ka dhe sekrete, sepse duhet bërë në një bakri, duhet të trazohet shumë. Si me thonë tani pse bëjnë italianët më mirë picën apo pastën. Tani ne kemi Clintonin me mamin e vet, Shegushen, që ka disa kohë që bën ballakume dhe ajo ulet në tokë dhe me legenin e madh që ka, e bën me dorë gjithkohës. Futet në skëmbë këtu ajo jena e bakri. Jo, do me thënë, edhe vetë mënyra se si bëhet nuk është thjesht një ëmbëlsirë. Okej, po mirë, ka punë krau. Te lagja im ka një market që Krisa e di që unë bëj shopping, pesimisht. Dhe aty më sjellin kështu ballakume, po s'kan lidhje fare. Po. Sotshmet janë këto vajza, po sotshmet janë. E marrën. Snuk.
Snuk. Nuk. Ilën aty ke kasa. Po aty rrien ballë. Prandaj dhe Shqipëria mblidhet në Elbasan për ditën e verës, jo më kot. Okej, më pastaj do të ndryshojmë pak atmosferë, pasi në studio do të na vijë një muzikant, një super muzikant. Ai quhet Lambert Jorganxhi. Është kompozitor mbi të gjitha dhe ka lançuar projektin e tij më të ri, një pjesë muzikore. Në piano, po. Quhet Sekonda mbi qiell, mos gaboj apo. Po, edhe Lamberti fatikisht është një muzikant dhe një artist shumë i respektuar në temin e skenën e artistëve. Është kompozitori që fshihet edhe pas shumë prodhimeve të prodhimeve të mira, këngëtarëve të njohur. Patjetër, është aktiv, vazhdon të aktiv, po duhet të thënë që është familje muzikantësh me Ka mbiemër me pesh. Po. Okej, dhe në fund ta mbyllim me muzikë, domethënë, do vazhdojmë me muzikë dhe do mbyllet me muzikë nga DJ Saraçi, DJ që i vë flakën dasmave dhe vetëve, mund të themi kështu. DJ tani, më thoni një dasmë apo dhe një fest që nuk e ka DJ-n pjesë, domethënë të saj. Ne kupton nuk ka shanse të mos ketë një organizim. Jo, sot jo. Edhe në qoftë se marrin live, pra band apo po prap DJ duhet. Që është kthyer në një profesion që me thënë drejtën ka goxha rëndësi sot dhe i nevojitet lokaleve, bizneseve të ndryshme. Unë besoj fort që një DJ i mirë ta mban gjithë eventin, ta bën gjithë eventin, sidomos nëse është ka muzikë të mirë dhe nëse ka ritmi dhe energjinë e duhur. Dhe DJ Saraçi është pa diskutim një ndër më energjikët në fushë. Po patjetër. O diri, sa i keq. Ngela dhe kjo po patjetër. Po patjetër, këto do të kemi dhe. Shpresoj që pse jo dhe Saraçi na ketë sjellë në një pajisje, në një kështu që ta luajë në një gjë. O diri, se po bën prezantimin. Më i kriza patjetër tash ç'kem. Shpresoj që të ketë marrë pajisjet me vete, që ta kthejmë disco këtu pjesën e fundit. Me muzikë vere, sepse kemi tematike sot. Muzikë që do të na kujtoj verën. Dhe patjetër kënga e Ermalit, mos haro të vish ditën e verës, nuk mungon kurrë. Po. Është vërtet. Dhe nëse tiri e haroj ca pjesë të tekstit kur e këndoj këtë, ishte për fajin tonë, sepse ja tha moment fundit, këdo këtë. Qaro. Një pjesë të vogël të tekstit. Unë këtu pa shikoja. Ose mbani ju me nga bim. Ti një moment që eshe vetore. Miku një moment, jo e roj. Dhe në fund, kemi recetën e lirës. Çka bërë lira për sot? A lidhet me ditën, s'lidhet me ditën? Ëmbëlsirë me biskota dhe fruta pylli. Shifmi. S'ka që mjafton që mbyllet e premtja ëmbël. Ja, të paska gjuar lirë. Kam gjithë javën që kërkoj ëmbëlsira. E gjithë javën që kërkon mirës, u urdhërota lira. Që nga si tip cheesecake-u. Më saktë. Bravo lira, bravo. Po, shumë me lirë. Cheesecake-u tamam, duke qenë se i paska biskota sipër, jo poshtë. Ndoshta, do më thënë elementet kam përshtypjen mund t'jetë në një lloj budingu me vanilje, me reçel. Nuk e di, po duket super i ngrënshëm. Po. Edhe ballakume dhe cheesecake-u nuk e di, do me thënë, u velëm që tani. Cheesecake-u nuk është shumë rëndë si ëmbëlsirë. Është, varet edhe nga reçeli që ëmbël është. Me reçelin, po konkretisht është shumë dhe më e freskët. Më thënë në mënyrë se si e ka bërë lira flas. Po. I lumshin duart. Faleminderit Lira që na jep ide kaq të lezetshme dhe brillante për të gatuar. Kjo duhet provuar. Elbasanit dhe një ballakume. Po, unë e them me kast. Me kast. Një shtërim ballakume. Nga Elbasani, Ela. Nga Elbasani, nejse. Mirë, ecim. Ku jemi tani? Ku jemi? Te videot virale, patjetër. Kjo pas kam shumë përtes sot për ditë vere. Qa Po thash t'ju pyes ju më ku jeni, ku jemi? Unë di ku jemi, se unë i përgatis, vajza. Është kështu. Thëni ju i herë, po më pëlqej kam Ku jemi tani ne? Mirë, videot virale. Kacabujt janë nervat, po konkretisht kacabujt nuk si thonë dhe buburrecave, insekteve. Kacabujt, po, buburrec. Nuk e di pse theme këmë kacabujt. Si përdorim në atë kontekst, ne? Ta pysim mirë qatin që do në thot. Pa qatin ja fundi kotë se ka i be. Ne Shqipëria mesë, ose Tiranë, e thonë. Po pse? Kacabujt. Kacabuni, pra, kacabuni është insekt. Erdi shumë i natë, acarova papritur, më kapën nervat. E pra? Shpreje popullore. Por çfarë është fiksë? Ja ku është kacabun. Ky është kacabun. Po pra insekt. Tash është insekt. Ky është kacabuni që quhet Platodea, insekt.
Ndryshe. Dhe ne e quajmë kacabun. Quhen, po. Përdoret, thot, Shkencor. me të njëjtin, përdoret kjo për bubureci në mënyrë figurative për të përshkruar një ndjesi shqetësimi, nervozizmi ose bezdije, sikur të zvarritet diçka në trup. Po, mbase kjo, është më ka nyp kacabujt, dhe më thënë sikur I kam buburecat mbi shpinë. Po, ne e përdorim në tani. Ujqës më ka nyp kacabujt mu. Ne e përdorim në kontekstin e nervave, jo bezdisjes. Po, është konkretisht bezdisje. Ndjesi e përzgjerë bashkë kam përshtypjen. Po edhe nervë ke qiko kërisa kur typin kacabujt mbi shpinë. Po. Nuk ke vetëm bezdisje. Kacabujt, unë kam... Po, kacabujt. Po, unë ras më po pas një... Po, Konkretisht me rimang. Po, është frikë, nervë, gjitha. Po, nice, mirë. E shpjeguam edhe frazat popullore. Termin e kacabunit, dhe mas kacabunit do shpjegojmë horoskopin. Po, sot më shumë se kur, se është horoskop vere. Ecim. Hejde ta shohim Dashi. Dashi, sfera sentimentale paraqitet mjaft pozitive gjatë kësaj dite fal ndikimit të favorshëm të hënës. Takimet dhe kontaktet e reja mund të sjellin emocione të bukura. Megjithatë ndjeni nevojën për pak pushim dhe qetësi. Në punë përpiquni të gjeni zgjidhje për disa tensione që mund të keni me kolegët. Okej. Prap vazhdon në probleme me punën, si që ishte edhe ditën e djeshtë. E po, ashtu do mbyllet java. Paktën për Dashin vazhdon tjetër një. Ashtu do mbyllet java me tensione, se nuk ikin tensione sot për nesër. Por ka një lajm të mirë që thot kontaktet dhe takimet e reja ato mund të sillin emocione të bukura. Kështu që dilni njerëz, takoni njerëz të ri, ju që jeni beqarës. Tani është periudha ideale, temperaturat të ngrohta, diell, shijon kafjat, shijojnë shëtitjet mbregdet, patjetër që ka më shumë mundësi njohje se sa dimri. Okej, ditë mirë për Dashin, ecim dhe mi. Hajde. Mishra fjale do ishte shi nesër? Deri diku. Duket nuk e di. Se e shohim. Okej, çiftet mund të fillojnë të bëjnë plane për verën dhe për të ardhmen. Edhe përvojat e vështira të së kaluarës ju kanë bërë mjaft të fortë dhe më të fortë, dhe më të vetëdijshëm për atë që doni. Në punë, situata paraqitet e favorshme, mund të shfaqen zhvillime pozitive dhe mundësi interesante. Shishi. Okej. Nesër nuk është Çiftet do fillojnë të bëjnë plane për verën dhe të ardhmen. Në verë, Tani, o do jetë ndonjë dasëm, o ndonjë udhtim, o ndonjë fejesë. Kam përshtypjen është më shumë në aspekt ndjenjash, martese, diçka që do celebrojnë. Atëherë Në nesër, verë, po. nesër nuk është shi, diell do të jetë, me re, por mund të ketë një moment një gjysorsh, një orë. Në Tirana apo në Elbasan? Elbasan në Tiranë, të dy. Afër janë. Po pse ma jep shi mua? Sepse duhet taktikosh, Romina. Në ka ardhur në ravi shiu I Italisë. Jo, pra jo, nesër nuk ka shi, nesër ke shi vetëm një, mund të jetë një Kur? Çfarë ora? nga ora 5, 4-5, Pas dite? pas ditë. Ç'na duhet ne pas dite, vestimet janë para dite, kështu që në rregull jemi. Mira, pa nuk ka shi nesër, jo. S'ka edhe shi që nëse na ndal bie, gjithsesi për të festuar Të bie ditën e shumë verës. pak, s'ke nevojë as për çadë kot nesër shiu. Okej, dihet o tiri po çana bone. Tjeri flet me referenca, e ka nga aplikacioni Për motit. shikuesin ton të motit personal. Po. Ja ka marrë dorën. Mundohem të bëj më të mirë. Okej, eci, mbi jakët. Mbi jakët. Përshëndroni tek e tashmja dhe mos e mbani mendjen te gabimet e së kaluarës. Nëse jeni vetëm dhe dëshironi të njihni dikë, përpiquni të mos jeni të mbyllur apo mos besues. Një qëndrim më I hapur mund të sjellë surpriza të këndshme. Në punë është më mirë të prisni pak përpara se të merrni një vendim përfundimtar. Okej, edhe binjakët fokusin e pas kanë te jeta sentimentale, me sa duket e pas kanë e qik mendjen te eksti. I thot horoskopi, por duhet të përshëndrojnë. Përshëndrojnë tek e tashmja, thot, dhe mos e mbani mendjen te gabimet e kaluarës. Pa, se vetëm ke eksi se s'ka Po sepse është në sferën sentimentale, pra. Nëse jeni vetëm dhe dëshironi të njihni dikë, duhet jeni një çik më të hapur për ta njohur, dhe të mos jeni mosbesues. Se gaboj dikush më parë me ju, nuk do të thotë se do I bëj dhe ky I radhës. Mund ta bëj dhe më keq, por ju mos jeni mosbesues. Mund ta lidhësh me që të mund edhe të tjetë ajo,
Po detyrimisht është ajo. Po mirë, mua kështu më pëlqen interpretimi im. Dakord. Po thjesht thuaj njerëzve që ky është interpretimi im, jo. Patjetër, unë nuk jam astrologe, ata e di. Po për këshilla toksike unë mbahem. E di që mbahesh. Dhe ja them gjithmonë, në fund horoskopit ja them, dëgjoni çfarë thot horoskopi, jo çfarë themi ne. Këshillat tona janë të rrezikshme. Po sot don duhet. Kalëm te gafori, ja. Dashuria paraqitet shumë mirë dhe nuk përjashtohen takimet e veçanta. Ndjeni dëshirën për ndryshim dhe për përvojat e reja në jetën tuaj. Megjithatë, mund të ndiheni pak të tensionuar nga situatat të ndryshme. Mundohuni të ruani qetësinë dhe të mos reagoni me nënçitim. Po që ka gjetur fiks. Sa kuptoj tani. Dashuria paraqitet shumë e mirë, thot, dhe nuk përjashtohen takimet e veçanta. Takime me takime speciale me partnerin. Po. Pastaj Nadia të ndjeni dëshirën për ndryshim dhe përvojat e reja në jetën. Me partnerin. Të thyej rutinën. Po. Kur bën kaq kështu ti më rëmi ishte toksike çfarë? Po ti nuk më pritet ta vazhdoja fjalin, se unë pyetja që unë të bëja do ishte këto ndryshime me partnerin apo me të tjerë. Atë pyetje pa bëra unë. Jeni në dëshirë. Unë mendoj që kjo është thjesht basi një udhëtim i ri, një lëvizje re. Një nisje bashkëjetese. Për në tim suite, për shumë për një fundjavë, për të bërë diçka ndryshe. Ashtë. Edhe mund të ndjeni pak të tensionuar në situata të ndryshme. Mirë, okej. Nuk është keq. Jemi mësuar me këto, jemi rrallë, me vaje me Për legët nuk thot gjë se... Ska që thot. Unë them shojmë se që bën Luan. Po, eci. Okej, ju pret një ditë pozitive në dashuri. Edhe nëse kohët e fundit keni pasur disa probleme, tashmë situata do filloj të përmirësohet. Energjia juaj pozitive do ju ndihmoj të merrni vendimet e duhura. Shfrytëzojeni këtë moment për të sqaruar çdo keq kuptim. Është Luani? Edhe Luani do shfrytëzoj këtë momente për të kaluar një kohë ndryshe, për të sqaruar çik ato muhabetet e vjetra. E shikon Luani? Që energjia të filloj dhe pasioni të filloj të rindizet. Me ca këshilla Luani nga hëna në të premte zuri mend. Jo po s'do e ketë mendjen, jo po punën, po kështu urdhro, reflektoj të premten. Ashtë. E ketë mendjen tek ndjenjat. Nëse kohët e fundit kemi pas disa probleme, thot, tashmë situata filloi të përmirësohet. Po. Horoskopi u bë. Ecim, Virgjëresha. Virgo, dita mund të jetë ngarkuar në marrëdhëniet me të tjerët dhe nuk përjashtohen debate. Po mendoni shumë për vendimet që duhet të merrni. Mundohuni të mos reagoni me njëherë me emocione. Në punë kërkohet përkushtim maksimal për të arritur rezultatet që dëshironi. Po kujtua shpreja e Elenës tonë që thotë punon shumë, po ke përfitimet të vogla në lek. Kështu që nga edhe për Virgjëreshën sot, sado që të punojnë nuk do t'jetë vlerësimi maksimal, por mund të vi me kohën, kështu që ju duhet të investojni gjithsesi. Okej, debatet të vogla, por duhet të ruani qetësinë. Nuk që nga ditë shumë e mirë për Virgjëreshën, por shpresojmë që fundjava do jetë më e mirë për ju. Ecim, pas Virgove jemi tek Peshorja. Hëna në favor, ju nxit të bëni më shumë në dashuri dhe të shprehni ndjenjat. Mund të jetë momenti mirë për afrime dhe sqarime. Në punë, nga ana tjetër, mund të ketë disa pengesa. Mos u dorëzoni sepse situata pritet të përmirësohet shpejt. Sure, okej. Hëna në favor, ju nxit të bëni më shumë dashuri dhe të shprehni ndjenjat. Të bëni më shumë dashuri apo në dashuri? Më shumë në dashuri. Okej. S'ka gjë, të dyja quhen. Me dakord. Sa më shumë dashuri paçin. Sa më shumë. Sa më shumë dashuri në dashuri. Ashtu. Mund të jetë momenti më i mirë për Peshoren në afrime, më shumë. Ore, çka kanë to shenjat gjitha pas kanë pas nga një krizë? Në punë po. Jo dhe në jetën sentimentale. Jo, mirë thot. Jeta Mund të jetë momenti i mirë për afrime dhe sqarime pra, domethënë vetëm për të sqaruar. Pse keni pasur një krizë ekzistenciale të gjithë ju? Ndoshta është ky efekti i zymtësisë së dimrit, edhe njerëzit ku diun, mund të jenë pak lodhur dhe nga rutina, nga gjërat. Apo vetëm fundjavave sqaroheni ju, e gjatë gjithë javës bëheni si Tomi me Xherrin. Pere qavës. Ecim. Mirë. Pas Peshorës jemi tek Akrepi. Okej, kjo është një periudhë mirë për lindjen e dashurive të reja.
Mos lejoni që provojat e së kaluarës të ndikojnë tek e tashmja. Jeni më të hapur ndaj emocioneve, në punë pritet një përmirësim gradual duke filluar nga kjo ditë. Okej, dashuri të reja për akrepin. Dashuri të reja janë kjo është për beqarët. Se pas ka fokusin të Beqarët me zemër normal. Jo, nuk e pas ka fokusin të çiftet e lidhura. Jo, më edhe... Varet ti e shef. Te persona do të Mund të lidhur. ketë edhe të lidhur dhe të martuar o krisa që nuk e kanë gjetur dashurinë, kështu që mos ja u prit riskun ti. Toksikja. E ktheu direkt. Jo, mi jo. Kjo është për beqarët, sepse Bëjmë shaka. horoskopi ka thotë që dhe provojat e së kaluarës nuk duhet i lejojnë të ndikojnë tek e tashmja, pra Edhe duhet ta akrepët? lënë të tashme dhe të fokusohen tek ajo që kanë sot, që të njohin. Shkurt muhabeti akrepët të dalin këtë fundjavë, se si dije dhe po shkon Elbasan mos gjeni nuse. Shkojnë në Elbasan për ditë vere ju akrepë. Një rrugë dy punë, si djetë. Edhe pas gjithë dhe gjotë, nuk do t'ini pa Pa gjë. pa gjo se i balokume dhe ani. Ballokume dhe bugaçe. Tash. I bugace e la, mish me Ballokume la. dhe bugace bashkë, nuk e di qa kombinimi mund tjetë. Bob. Spektakële? Po, e nis me bugace, maron, për shplari i balokume. A ka ndonjë pije specifike? Pastaj për serum. Një pije specifike ka aty për O shpjarje? Petron, se kemi Ka Petron. pije specifike se është vajte. Jo, pije për të shoqëruar, Po thotë. pra ka shumë vaj bugace dhe nuk do kesh nevojën e. Lalla është e çdo Lalla. qyteti. Po ma, lall. Elbete qas do. Valla. Po. Petro na shkruaj nëse ka ndonjë pije specifike, se jemi gati për eksperjenca nesër. Ballokumesh dhe bugaçesh. Okej, ecim, shigjetari. Shigjetari, prania e hënës në shenjën tuaj mund t'ju bëjë më të tensionuar se zakonisht. Në dashurinë ndikimi i Venusit dhe Marsit mund të sjellë disa keqkuptime. Mundohuni të ruani qetësinë. Në punë kërkohet më shumë vëmendje për të shmangur gabimet. Okej, tensionuar, keqkuptime në dashuri, në jetën e përditshme. Dhe duhet të keni shumë vëmendje për të mbajtur gjërat në kontroll sot për shqiptari. Nuk që, do më deri tani unë po shoh shqiptari që nga shenja që pas ka edhe sferën e dashurisë keq, edhe sferën e punës. Prania e hënës. Domethënë hënën e pas kanë kundër. Si tha Afrodita dje? Janë thjesht karmat që po marrim. Se s'kemi asnjë planet kundër, kështu që shqiptarit mendohet mirë çka bër gabim. Që e ka hënën Hakatuaj apo kundër. merrni. Po, ashtu. Mirë. Ecim. E britsjapi. Anjer. Britsjapim. Mund të lindin disa keqkuptime me të lindurit e shenjës së peshores. Ndaj tregoni të kujdesshëm në komunikim. Në familje dikush mund të ketë nevojë për ndihmën ose mbështetjen tuaj. Mundohuni të jeni të pranishëm. Në punë situata paraqitet mjaft e favorshme. Na shqyr. Në punë mirë, në familje ke nevojë të jesh aty, Po. ndërsa problemet me këto të peshores Njeh ndonjë peshore? Ore, po prap. Ke ndonjë peshore në Me rrethin thënë të tënd? drejtë, unë më shumë jam e... Ne i kanar, ke? Unë shumë edhe në punë, me çfarë kam kuptuar, më thënë Kanar kam kam kolegë shumë, dhe po miqtë të peshore shenjës s'ka. të ujit. Peshorja është ajër. Nuk di të kem në shenjë peshores. Kush është peshore? Origji. Kë ka peshore ande? E shkuptime Ta në di peshore, sot. kështu që në momentin e parë që do kesh një zëng, do i thuash mos je gjë peshore ti. Ashtu fik. Dhe aty do të thuash Mos doli je gjo horoskop. peshore ti. Na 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 na. Pas ke këngë ti. Po lot. E kuptoj që jemi tepruar kur mandi operatori ynë fillon dhe qesh. Aty themi Nuk lamna. kemi peshore, thot Besiana. S'kam asnjë zleka për mua. Po nuk e ke shoqërinë vetëm ke regjia me Krisa. E ke shpërndar në për botë. Po mirë, mirë. Pojër. Pjesë më të madhe Një ditës zëng kështu e kaloj. virtuale. Në punë, okej. Ecim, Ka ecim, lëpë Jori. Jori. Hajde. Nëse marrëdhënia që po jetoni nuk ecën siç duhet, mund të ndjeni tundimin për të kërkuar diçka tjetër praptare. Megjithatë, më mirë të mendoni, më mirë është që të mendoheni akoma dhe më mirë përpara se të veproni. Disa situata kërkojnë reflektim. Në punë mund të ndodhin ndryshime të papritura.
Dhe më thënë, prapë si rriuve, S'po gjejnë karar këta më thënë, prapë bujorë. të ndohen këta për të tratuar. Më mirë ndahuni më shok, ndahuni dhe rrini peqarë, pastaj bëni aventura sa doni. Që nga toksik me? Ndahen, kthehen, provojnë fatin, Prapë se prapë, me gjitha të është mirë të mendojni mirë përpara se të veproni. Dhe më thënë, mos u ndani direkt, se si djetë, basi që pëlqen ai që tratoni, shkoni prapë aty të ku ishit. Po pra, prandaj, bajni atë që keni, blej aty, dilni, provoni jetën. Dhe më thënë, edhe Mos ju horoskopi pëlqeu, sot e keni një jep, opsion. Këshillat gabuara. Të fjalin u mendoj duhet ta Mos e bëni kam skip. quar unë të horoskopin. Duhet ta bëni skip. Ndërsa në punë Bëjmë pastaj shaka. mund të ndodhin ndryshime të papritura, sepse sigurisht do merrni karmën që meritoni. Faleminderit. Okej. I bëri armiq dhe ujorë kjo. Hajde. Ecim, peshit. Peshit. Peshit e fundit. Në dashuri kjo nuk është dita ideale për diskutime të rëndësishme. Më mirë shtyni biseda delikate për një moment tjetër. Në punë mund të merrni një propozim interesant nga një mik, mendoni mirë përpara se të vendosni. Okej, për dashurin lejeni fare sot. Mos bëni biseda, por për çfarëdo zënke apo pyetje që mund të nis partneri, thuajeni që sot nuk është dita. E lëm në një moment tjetër kur t'i kemi planetet në favor që mos të zihemi. Në punë, propozime interesante për peshqit, mendoni mirë se mund t'jetë një opsion me vlerë, mund t'jetë koha për ndryshim. Okej. Që jam e keqe, thash që gjetari mu duk. Ma më e mira kështu duk juve? Më e mira. Kaforja mirë ishte. Kaforja është e mirë dhe Luani, okej. Kaq. Hajde le t'ja lëm Mirë kaforën. ishte. Do gjenin dashuri, Leja kaforës në një punë kjo ishte dita sot me ishte shënjonte në një nisje të një periudhe të mirë në punë. Po mirë, mirë. Le t'i marrim më të mirën se cilës shenjë. Po. Okej, ikim. Shkojmë. Ikim se shkojtimisht kemi një akoma. reklama dhe vim pas pak. Besjan hajde merr këtë. Erdhëm dhe ishim duke torturuar Tirin me kërkesën tonë të radhës muzikore, që ishte një këngë e Vesalunës. Ai doje puthjet e mia, ai doje ti, ai doje puthjet e mia, Jo se di. ai doje Puthjet e mia, ai doje ti. Ai doje, jo se di. Bravo, bravo djalë. Unë them mos kënoj më të tre Ke bashkë. fillu... Ua, çfarë Edhe këtë? ofeze. Si kanë ngel. Ke Ua. Jo, e diqa se lezetshmja që pastaj na thot jo po këndojeni ju këtë, këndojeni. Po vashmi ua mua, shkujtë më Felixi. Ua, thot. Stima. Unë sa u nisa të bëja një kompliment, po thoja që sa ka filluar këtë djalë, mos na thot më jo për kërkesat tona të rëndomta, kështu që bëj këtë direkt. Jak puti. Dhe ai direkt përshtatet. Ky? Ja, po këtu dallohet njeriu negativ. Kështu të surprizon Tiri. Mirë, goca ikim te fakti ditës. Ta mi kemi fillu me më kuptu, gota pa fol fare. Po. Qenë, bravo. Njerëzit priren të zgjedhin lidera më të gjatë fizikisht. Studimet në psikologjinë politike tregojnë se kandidatët më të gjatë kanë më shumë gjasa të perceptohen si lider. Shko, kjo është interesante. Më kujtua Napoleoni. Bonaparte. Napoleoni? Po. Napoleoni ka qenë shkurt. Po pra, dhe mbaj mend që se ç'bënte një lloj triku tek kputucet a diçka e tillë për të dukur më i gjatë. Me sa kam lexuar, ë? Napoleoni i thjesht ka pas kompleks inferioritet. Jo, po shiko, gjatësia është një lloj imponimi që u bëhet njerëzve. Ka qenë i shkurtër. Po mirë ma, tashi pse merrni shembujt para Po mirë, po. Ja, për shembull presidentët e gjatë. USA, Amerikës janë Janë të gjatë. E gjatë. keni Edi Ramon këtu që është Po. gati 2 metra. Është 2. Po, 2.02. Tjetër. Për Berisha shembull, nuk është Kim shkurtër. Jong-uni nuk është shumë i gjatë, Kim Jong-uni. Nuk është shumë nuk është shumë i gjatë edhe Kim zakonisht. Jong-uni nuk e kanë zgjedhur. E mirë, ajo është tjetër gjë.
Jo, shiko, unë nuk besoj që ne zgjedhim lidere që janë më gjatë. Nuk e besoj që ndodh me gjatësi. Çështje potenciale. Sipas studimeve në psikologjinë politike. Por që nëse i sheh për shembull gjithë të rreshtuar nëpër këto foto zyrtare që bëjnë liderat botëror, ty të shkon syri te ata që janë më të gjatë, duken si më të pushtetshëm, më me prezencë, se sa ata që mund të jenë më të shkurtër. Në foto zyrtare për shembull Kim Jong-un është aty në cep, që nuk pjesh në sy, ose ku dion, për shkak të gjatësisë. Pa vërtet është. Duket sikur kemi një lloj kompleksi, po në fakt nuk e di pse. Gjatësia është imponuese gjithmonë tek të tjerët. Tregon një lloj mbase na duket si potencial më i denj. Pjesa më e madhe përveç Fatos Nanos, liderëve shqiptar në Shqipëri, do kenë qenë të gjatë. Ja të bëj një search, vazhdoni ju. Dgjoj, përgjithsisht me çunat shqiptar nuk janë të shkurtër. Po them, shego, gjatë djem të gjatë. Kohët e fundit jo shumë, si gjatësia jonë mesatare është ullur goxha dhe për këtë më vjen shumë keq. Çunat tani nuk Pashim tha filluan reagimet. 1.88. Kryesisht janë të gjatë, po. Edi Rama 2.2. Nëse, unë mendoj që njeriu nuk patjetër që nuk gjykohet as nga pamja, as nga gjatësia, por që ka ndikimin e vet ka. Si njeri i gjatë, e kam përjetuar këtë gjë. Nuk duhet të gjykohet nga ajo, por që me sa duket, në subkonscient ndikokat e ne. Po, dashje pa dashje. Dhe thash, mendoj që ndikojnë thjesht. Perceptohen si lider, se shihen kështu. Disa Dhe nga ana thonë fizike të mëdhenj. për Skënderbeun që ka qenë shumë i shkurt. Po. Ndërkohë që disa fakte tjera thonë që jo, nuk ka qenë shumë i shkurtër, madje ka qenë shumë i gjatë. Po, sepse nuk bën sens më thënë nga masia e shpatës. Pra thuhet që, më thënë dy shpatat e Skënderbeut kanë qenë shumë të gjatë, që automatikisht sjell edhe bie dhe konkluzionin që Skënderbeu ka qenë i gjatë. Përveç kësaj dhe ajo le të themi veshja e tij, pra mbas gjatësive kanë treguar që jo, Skënderbeu nuk ka qenë i shkurtër, ka qenë relativisht i gjatë. Diku te 1.80? Diçka tjetër? Kush? Skënderbeu? Nuk dihet. Ka aldime, Nuk ka se të 1.80. Nuk ka asgjë të... Okej, mirë. Se u duk shu sikur i vum në komplekse të njerëzit që janë pak më të shkurtër. Jo, ka plot. Tek e fundit janë faktet. Unë dhe mendoj që ata njerëzit që janë pak më të shkurtër janë më të shkatët. Madje. Janë më të shpejt. Kanë, secili ka virtytet e veta. Po. Interesante. Fakti ishte thjesht që njerëzit pra ne ndikohemi kur shoh, sidomos unë Të duket me autoritar pra, si kam shumë prezencë. Sidomos në një vend si Shqipëria ku ka pas edhe ka gjithmonë nevojë për figurën e një lideri. Për shembull në Shqipëri nuk konceptohet, nuk bën sens që një lider jetë, ku diun, ti ke punë me biçikletë, për shembull, kupton? Po, por jashtë është shumë normale. Drejtën, që është absurde në fund ditës. Ka pse, lideri. Po. Pse? Por nejse. Okej, mirë, ikim tek scrolling, shojmë që është bërë vërdall në përrjet. Okej, pari. Nisim me Kanye West, ose Ye, që si që di tashmë është një ikon i gjallë, pasi ai ka njoftuar papritur një koncert në Los Angeles dhe ka thyer rekord me 1 milion njerëz që përpiqen të blejnë biletat. 430 milion dollar kërkesë për një natë. Do me thënë, je nuk ka nevojë fare, ose më saktë, si artist, ka këngë super të mira, hite, okej, vitet e fundit mbase nuk kanë qenë vitet më të mira të tij, qoftë pas ndarjes ka Kim Kardashian, disa deklarata që ai bënte në rrjetet sociale, ish marrëdhënia me Biancën, duke qenë se ai ka dhënë fund martesës me ish-partneren e tij. Ka mjaftuar vetëm një njoftim për vetëm një natë koncertin Los Angeles dhe ka sjellë dhe ka shkaktuar këtë, le të themi, rrëmuj të madhe apo zgjim të fansave, të cilët menjëherë kanë bërë namin dhe kanë tentuar të blejnë biletat. Është planifikuar me 3 prill
Dhe gjithashtu eventi është prezantuar si performanca e tij e vetme në Los Angeles. Ky stadiumi që Kanye West do realizoj koncertin mban rreth 70.000 spektator, por zhurma që ka krijuar në koncert është shumë më i madh se kapaciteti i stadiumit. Kështu që automatikisht në këto momente është, le të themi, vullosur që Kanye West është një legjend, është një ikon, që njerëzit do për te çdo gjëje ja duan muzikën dhe artin që ai ka sjellë. Më kujtoni një këngë të Kanye West, më kujtohet. Këngën këtë. Para u Chris Hine. Uaj, harrova. In the night I hear them Heartless. Këngën Heartless. Këngën që nisë piano. Niggas in Paris. Ka shumë këngë që ka bërë. Okej, atë e kam me Jay-Z-in, I kemi harruar pak kam përshtypjen nga këngën me Katy Perry 18. Shiko, unë kam përshtypje që Kanye West është një ikon, jo vetëm si artist, edhe si këngëtar dhe si reper në gjithë botën, po është i pari që ka ngritur zërin Për shumë gjëra. shumë gjëra ku të tjerat nuk guxonin ta ngritur zërin. Për tema ku artistët jo vetëm që nuk ngrinin zërin, po trembeshin. Ka qenë i pari që ka folur. Me të drejtën dhe gëzon respekt dhe jashtëzakonshëm nga audienca, jo vetëm për muzikën që bën, por edhe për njeriu që është. Është shumë tip, është shumë fani, domethënë edhe tek episodet me Kardashian, me familjen Kardashian, apo me Kim Kardashian, ku kanë qenë bashkë. Janë ca momente ikonike, surprizat e bukura që bënte. Pra, njerëzit kanë parë dhe një anë tjetër të Kanye West, jo vetëm ata anën paksa agresive deri diku. Dhe po, njihet edhe për këto bëmat e tij, qoftë në për Grammys, në për MTV, se si shkoi atëherë dhe i tha Taylor Swifti që më vje keq, po këto çmime në emrin tonë të Beyoncé, jo ti. Domethënë ka bërë shumë gjëra. Domethënë është një njerëz që thjesht thot realitetin, atë që ai mendon, edhe nuk i intereson për pasojat mbrapa. Kështu që po. Nice, njerëzit e duan, është i suksesshëm. U bë vite që nuk ka dhe koncerte, kështu që prandaj ka ardhur dhe kjo buja e madhe. Okej, kalem te një tjetër. Në vitin 1967, në Kanada, një grua zbuloi se ishte shtatzën për herë të 14. Në shtëpi kishte 13 fëmijë në kushte të vështira ekonomike. Historia e Familja jetonte me shumë pak burime, prindrit punonin në një lokal të vogël, jeta e përditshme ishte vështirë, raskapitse dhe shtatzania e re solli një shqetësim. Ajo nuk dinte si të vazhdonte përpara. Rritja një fëmije tjetër dukej shumë më shumë nga sa mund ta përballonin në ato moment. Në anktin e saj, ajo kërkoi një këshill nga një prift dhe në kulmin e dëshpërimit mendoi edhe për një abort. Biseda nuk i zgjidhi probleme financiare dhe as nuk ndryshoi realitetin e ashpër të familjes, por e ndihmoi të qartësonte vendimin. Ajo vendosi ta vazhdonte shtatzanin. Më 30 mars 1968, vajza lindi. Ajo ishte më e vogla nga 14 fëmijët. Pa një krevat për bebe, ajo flinte në një sirtar të improvizuar. Fëmijëria e saj ishte e thjeshtë, rroba të përdorura nga fëmijët më të mëdhenj në një shtëpi gjithmonë e mbushur plot, por me shumë pak rehati. Në moshën 5 vjeçare, ajo këndoi për herë të parë në publik. Zëri i saj tërhoqi menjëherë një vëmendje të madhe, nuk duke i zakonshëm për një fëmijë. Në moshën 12 vjeçare, nëna e saj shkroi një këngë posaçërisht për të. Regjistrimi u dërgua një producenti muzikor, kur ai dëgjoi zërin, nuk besoi se ky zë vinte nga një fëmijë. I bindur për talentin e saj, producenti René Angelil vuri në hipotek shtëpinë e tij për të financuar albumin e saj të parë. Dhe vite më vonë, e gjithë bota do dëgjonte The Power of Love, me shumë se 200 milion diskje të shitura në mbarë botën, dhe ajo nën, Therese Dion, pra beben që ajo lindi, dhe flinte në një sirtar të improvizuar ishte Celine Dion. Dhe producenti ishte bashkëshorti i saj që u bë vite më vonë. Kështu që Celine Dion sot është një ikonë e muzikës. Ta mendosh domethënë se çfarë peripetësirash ka kaluar ajo, familja saj, se si e jema mendonte të abortonte dhe ku është Celine Dion sot është. Celine Dion për fat keq ka pas disa probleme shëndetësore. Tani është më mirë. Është më në kontroll, por që është ikon, nuk është e pa diskutueshme. Sa shkoi Celine Dion, 70 sa? 60, ose ka shkuar. Nuk e di. Është gja e madhe në moshë, është gjykuar dhe aso po e shumë për martesën me... 67-ën ka lind. Sa i bie tjetë.
Tash nuk e Se llogarit. kuptoj se na i bën këto pyetje në këto momente o tjerë. 59. Celine Dion patjetër që është ikon, ka këngët super të dëgjuara, vazhdon sot e kësaj dite. Sidomos me Titanicun, i dha një bujë shumë të madhe. Every night. Edhe the power of dreams. dreams. Po. Po pra. Është e madhe më. Kështu është kur do të na i bësh gropën neve. Jam duke dalë Nuk e të di, fikse. po, me thënë të drejtën është edhe një Kemi të njeri, më thënë, shumë karakteristik. Është shumë fani, është shumë pozitive, ka humor gjatë gjithë kohës. Edhe jam e bindur që Celine Dion ishte edhe një aktore shumë e mirë. Nëse s'do ishte këngëtare, jam e bindur që do ishte një aktore shumë e mirë në kinematografi, në filme. Aktore komike, mendoj, nuk e di pse. Për shkak të sensit humorit që ka. E, si që thonë saj fjallë, si e gjati nuk bëhet do t'jetë shkurtër. Por është e nisur diçka, do bëhet. Një dhe që vlende për Justin Bieber, që edhe jema ka dashur ta portonte. Shumë artist. Po, do. E për është destinuar, është destinuar. E vërtet është. Vime mision në jetë. Është vërtet, po. Çdo ditë më shumë me besoj këtë gjë. Okej, po. Eci. Flok të gjatë njerëz, apo flok të shkurtër? Është stili, le të themi, tendencat më të fundit Unë tashmë që të flokët e modës. shkurtër janë karakter dhe jo të gjithë i mbajnë dhe jo të gjithë u shkojnë. Të gjithë ne gocat një herë në jetë pak ne kemi pas dëshirën për të pas flokë të shkurtër për të ndjekur tendencat, po vjen një lloj pike, pastaj thua mos pse i preva dhe përfundon duke i vënë flokët. Pastaj prap do t'i presësh. Po mirë, ato që zjat i heq prap, por që po, do më thënë gjithmonë vajzat janë në një mëdyshje të madhe, një dilem të madhe të së tyre nëse duan t'i mbajnë flokët e shkurtër apo jo. Unë mendoj të bëjmë këtë. Kur duam të kemi të shkurtra, thjesht marrim një paruke e vendosim, kur nuk duam bëjmë të gjata. Se më mirë të kesh një paruke për të vendosur të shkurtat, se sa ti presësh dhe pastaj... Besiana s'do ishte shumë dakord me këtë që the. Më mirë, Besiana si kam thënë unë risi qik. Ti risi qik, flokët, se... Sa i rriti preta jo. Pastaj thotë, do t'i risi qik më vërtet. Kanë filluar flokët e shkurtër janë në modë sërish. Në janë rikthyer, po. Domethënë ishte deri diku një lloj komenti në Cilat modele kryesisht? Kjo Pixie Cut për shkakun që vjen pak deri këtu, shumë me ato tafije kanë shumë të larg. flokët që vijnë pak kështu si të kthyer për brenda, pak si me volum. Ai stili Rihanës me baluke deri stili këtu. me baluket e drejta. Bob Cut ka qenë Bob Cut, po, të drejta, pra edhe të shkurtra deri diku poshtë pjesës si bie veshve, nofullës këtu, është diku in the middle në mes. Gjensila Mirtezai ka ashtu tani të shkurtra. Jo, ai shumë. Deri këtu, të shpatur, po të shkurt. Deri këtu. Ku duon ajo, njëri ka më gjata, njëri ka më të Kushe merr vesh. Era i strefi gjithashtu i ka prerë, i ka bërë të shkurtra. I ka me baluke tani. Do me thënë, është rikthyer sërish në modë dhe vajzat e showbizit sigurisht e ndjekin. Dhe dhurata Dora, nuk e ti ka lënë të shkurtra tani. Po. Janë kthyer në modë. Kurse në aspektin si një mashkull, Çfarë të pëlqen ty më shumë? ka goca që i shkojnë flokët e shkurtra, duhen shumë nice, me të drejtë. Po, se janë dhe stil, duhet kesh dhe stil. Por edhe flokët e gjata janë nice. Po varet, domethënë, Nëna tona kanë thënë gjithë jetën, flokët janë gjysma e bukurisë e një goce. po në ato kanë thënë dhëmbët janë gjysma e bukurisë, vetulla gjysma e bukurisë. Jo, për flokët është kjo shpreha. Të gjitha garancinë e vetë, po për flokët është kjo shpreha. Që nënave tona ju binte pika sa herë ne prisnin pak flokë, se janë mësuar gjithë jetën flokë gjata. Dhe ka shumë të drejtë, është floku është aspekt shumë i rëndësishëm i pamjes. Okej, mirë, eci. Po, të jemi në një kohë tani, vëm paruke, i ndrojmë ngjyrat për ditë si duam. Po. Le të themi një moment ose një situata pak e këndshme dhe një periudhë shumë e mirë për Gjestin, pasi ai tashmë ende nuk është marrë një vendim, po di që është arrestuar pasi është kapur me armë pa leje, teksa ka kërcënuar pronarin e kompanisë muzikore ku Gjesti mund të themi ka punuar disa kohë më parë, para pjesëmarrjes së tij në Big Brother, pas daljes së tij sigurisht që Gjesti me anë të viralitetit, famës madhe që mori, nisi bashkëpunimin me një tjetër kompani muzikore, këngët, projektet që vazhduan, duket sikur çdo gjë po shkonte mirë deri në momentin që Gjesti vjen me një lajmërim dhe
u shpreh aso kohë që i kishte stopuar projektet dhe koncertet e tij, më duket, pasi i duhej të zgjidhte këtë problematikën që kishte me kompaninë e tij të përparshme. Kam pas një kontratë më parë Po, në studion e për shkak Onimas. të këngëve dhe të drejtave të tij muzikore. Dhe duke pasur një problematikë të tillë, sigurisht e pengoi dhe për të vazhduar karrierën e tij. Për fat keq Gjestit i ndodhi ajo çka i ndodhi, një fatkeqësi familjare. U stopua çdo gjë dhe si duket tani që Gjesti po dëshiron të rikthehet sërish në muzikë, mund të kenë rinisur edhe një herë tensionet, gjë që e ka sjell deri në këtë pikë sa ka kërcënuar me armë pa leje pronarin e kompanisë muzikore. Dhe mendoj se Gjesti mund të rrezikojë ose deri në Pesviteburg ose një gjob të majme. Shumë reagime kanë ardhur në rrjetet sociale duke u shprehur që nga personazhe po dhe nga njerëz të tjerë që në fund të ditës nuk duhen abuzuar dhe me titujt në portale, se Gjesti në fund ditës nuk është kriminal, është një situatë tensionuese, shumë prej personave mund të jenë gjendur mbas në situatën si Gjestit që duke qenë se nuk kanë gjetur zgjidhje në asnjë formë tjetër, e vetmja mënyrë ka qenë të marrin një mjet të fortë dhe të shkojnë. Është mënyrë e gabuar, unë sigurisht. Që una patjetër nuk Po ta mbaroja do ma lieta, sqaroja këtë gjë, që kjo nuk është mënyra e duhur sigurisht, ka plot rrugë ligjore ku mund të ndiqen këto le të themi tensione dhe këto mosmarrveshje me kompani muzikore apo me çfarëdo lloj kompanie tjetër. Po shpresojmë që të zgjidhet dhe nuk e di. Të vi një le të themi të bien një kompromis dhe një dakordsi nga të dy anët. Vjen shumë keq që artistët përfundojnë në këtë lloj pike me thënë të drejtën. Sepse hiqet e drejta për muzikë, mbaj mend që ka ardhur një reagim Ylli Limanit aso kohë, ku doli në mbrojtje të Gjestit dhe u shpreh që artisti ka të drejtën e tij dhe artisti nuk duhet i mohohet veprat i pra puna e tij. Patjetër. Gjesti është tekst shkrues, domethënë. Patjetër, po asgjë nuk zgjidhet përmes dhunës, se më shumë i prish punëvetes në këtë rast. Shpresojmë që të zgjidhet. Gjesti është një super artist që publiku e do dhe patjetër që do ta shohë me lajme të mira dhe duke prodhuar muzikë të mirë dhe jo duke pasur tilla konflikte. Okej. Ecim, shohim dhe një të fundit? Jo, s'kemi kohë. Apo? Është 5. Hajde, një të fundit. Një të fundit? Hajde, mirë e shohim. Ka tjetër, regjia? Ka. Po, më duket. Nëse bëni këto gabime në takimin tuaj të parë, sa po shkatrua gjithçka. Ta dini. Mos ndani faturë. Ua, ishte shumë interesante ajo fatura. Ajo ka qenë shumë lezetshme, me vërtet. Nga shqiptarë që jetojnë jashtë edhe thoshin që në Holland apo në Britani kjo është gjëja më normale që mund të ndodhë. Nuk ka lidhje fare me kunja apo takim. Fakti që dikush pas takimit të çon faturën. Normalja është andash për ata. Po jo të qosh me mesazh ke për të bërë kaq lekë. Fiks për këtë thoshin, është shumë normale të ndash faturën dhe të ta çojnë shumë me të dhëna banke. Tani nuk ka rëndësi nëse jeni njohur në rrjetet sociale apo mes miqsh të përbashkët. Në takimin e parë nuk duhet të qëndroni të heshtur. Mund ta nisni bisedën me pyetjet bazike, ç'kemi, ç'thot puna, më pas të hapni një temë që mund t'ju t'ju interesojë, të jetë një temë përbashkët. Edhe pse do doni të fshihni. Nuk ka gjë më idiote se ato temat e sikletshme të takimit të parë. Që flet për çdo gjë në botë, kështu kot, thjesht sa me dhënë muhabet. Pastaj e gje veten kur kanë shteru muhabetet dhe e pyet për mikrovalën. Po. Çfarë përdor ti? Çfarë marke ke? Mikrovalën në shtëpi. Ma paske, po thonë që nuk është e mirë. Tani edhe pse do doni të fshihni me njerë të kaluarën, gjëja kryesore që nuk duhet të bëni është të mos flisni me njerë për të kaluarën, por kur të vi momenti i duhur, jo që në takimin e parë. Mos bëni gabimin të krahasoni dhe të thoni edhe ishi im kishte të njëjtën këmishë si ty apo të njëjtën gjë si ty, e ka pas ai këtë gjë. Pikni telefonin ose mbajni ndezur deri në momentin që do keni fiksuar vendin e takimit dhe më pas fikeni më një herë. E dim që bota ku jetoni vërtitet rreth teknologjisë, informacionit, por mund të t'ia dilni pas smartphone-in tuaj për disa orë. Pra i gjithë fokusi të jetë tek personi që keni përballë dhe mos përdorë telefonin. Po, në fakt mungesë respekti është nga dy anët nëse përdorin telefonin. Po. Paka shumë këto janë të dyja. Domethënë këto janë ato pikat kryesore. Mos flisni që takimin e parë për ishmarrëdhëniet tuaja, mos bëni krahasime. Jini gjithmonë social, mos qëndroni të heshtur, nisni një temë të përbashkët. Dhe përdorimi i telefonit nuk është shumë i mirë. Ja të pyet ai. Sa eksa ke pasur në jetën tënde? Po, është gabim dhe për ato, se edhe personi tjetër po shkatron marrëdhënien. Okej, do i përgjigjesh, po. Do i thuash të gjithë më të mirë se ty, mirëpafshim. Po, nuk të jep shansin, domethënë të kesh një takim të dytë. Po.
Po, e drejtë. Gjithsesi. Okej, mirë. Mirë, përmbledhemi dhe shkojmë tek gjej këngën. Çfarë ke zgjedhur sot? Ja. Këngë. Këngën e herës fundit, mani me? Po, ta shohim. Nuk e bëj mend kush ishte. Ja, si va themu. Po, do e kënë gjetur e sigurt. Ti as vetë se mban mend. Po, se e kam pasuar. S'ke faj, ai shumë këngë sa këndon, kështu që patjetër që Valerie, Valerie, po. Valerie. Amy Winehouse. Sonte kemi dasëm. Okej. Dhe më Këmë pas... Po të kemi dasëm. Oke, E para. kënga parë për sot. Është një këngë që kemi kënduar para pak ditës, e kemi bërë për hapi, po le të testojmë pak. A e mbani mend apo jo? Ta shohim. Okej. Stanaj. Stanaj. Romantic. You make me wanna be romantic. You make me wanna be a star. You make me wanna act different. I love you for who you are. You make me wanna circus around you. So glad that I found you. Po. Make me wanna be romantic. Romantic. You make me wanna be a star. Mirë, bravo, e Kjo gjithë. ishte teksti, ja? E, pa tjetër. S'gabonim do Po të gjetëm në fjallë ne, apo? E gjetëm, e gjetëm. Po pra, po, e gjithë. You get... A pra, so glad that I So found you. glad that I found you. Make me wanna... Okej. E dyta. They stay one day. Avicii? Let's live a life. These are the nights my father told me. Nice, we will remember. Memories. Apo si ka titullin? Nights I still remember, apo jo? Memories, jo? My father told vetëm një me. fjalë. Father? S'është memories? Vetëm një fjallë. Nights. Nights, okay. The Nights, po. The nights. These are the nights I still Remember. Gjetëm He fjallë. said one day you'll leave this world behind. So live a life you will remember. My father told me when I was just a child. These are the nights will never die. Dhe një fjalë. These are the nights it will never die. Jo? These are the nights. Ve kem vetëm një gabim. These are the nights will never. And... That never dies. That never die. Okej, se s'ka di mirë. E më mirë për një gërm. Se kemi bukur shfare. Never die. Okay. E fundit për publikun. Okay. Shqip. Nice, shumë e bukur, okej. E gjejnë ata me herë, si për ditë nuk zhgënjen publiku asnjëherë. Okej, mirë. Mirë, ikim se Ikim. kemi punë sot. Kemi një panel të gjatë për të mbajtur. Jo, pra, mezi po presim të hajmë ballokumë, se Edhe na hajmë janë artë të ballokumet, ftuarit për kupsa. ballë, po na bëjnë me sy ballokumet. Jemi të sinqertë.